Nuk është definitive, varet prej formës angazhimit, edhe negociatave, edhe diskutimeve, edhe formës angazhimit politik. Do të thotë, nuk ka diçka definitive për publikun që mundemi me diskutu sot. E negociata me ndikon, zotja Abazi? Po, jemi të bisedu tash, po thëmë, gjona që jenë të zakonshme për mrenda jetës politike në Kosovë, ta shohim ku përfundojnë këtë çështje. Nëse nuk arrim me pas një marrëveshje me një subjekt politik, do t'jetë ki fundi ju politik, i angazhimi drejt për drejt nëna kuvendis, angazhim politik vetë. Tani, më thonë drejten, nuk e di nëse i shakon shumë interesun me qenë deputet i Parlamentit Kosovës, sidomos jo në një përbërje e një format edhe një mentalitet e mendësi qëfar kemi kalu këtë 4 vite. Do të nuk e besoj në asnjë formë që angazhimi im si njeri, si pjesë një shoqërie, si kjo e jona, kishë me qenë me fryqëmja, me qenë një deputet në Parlamentin e Kosovës të një fryme politike qëfare eksiston sot në Kosovë. O do në më thonë për okolla që eksistojnë gjasa që s'hin hisë në listë, nuk jam si me kandidu si deputet i Kosovës, i kuvend Kosovës? O, unë e thash më herët, në fakt, kjo varët prej shumë faktorëve, faktorit kryesor është ai që unë mendoj që do të ketë ndryshim drastik të formës përbërjes të parlamentit. Edhe po, përka... Po, jim tash tetor, na shkojmë disa fillu fushata. Në shkurt i kemi zgjedhur. Ndigjom, më thonë drejten, këto, kjo lloj i fushatës, qëfarë është bënë të kalumën, është komplet i vjetrum e primitiv në kuptimin e idesë, sepse njerëzit vendosin, duhet vendosin bazu në historiku në angazhimit edhe kualitetit të deputetve, jo të një fushatë artificiale me rana plët, me premtime plët, që përfundon tani parlamentin me njerëz që zguzojnë me marr fjalën. Do thotë për ato e kam Zotja Abazi, ku jemi sot? Jemi në fund të shtatorit. Gjoha sa për mi pon listë, mos mi pon listë si cilat janë. Po do më marr një 50-50. Po. Mendoj që është reale me mendu që mund të jem pjesë e një liste e cila tenton me ndryshu strukturën në parlament edhe në ekzekutiv, por mund të jetë edhe një 50% tjetër që jam jashtë listës për garë për deputet Parlamentit Kosovës, me shumë qef. Nëse jemi jashtë listës, ju keni qenë një pas pozita shumë dojnë për organizatat mojë ndërkëmtare, fondet mdoja, do tjetë fundi jotë politik, do me thonë, kyqja jotë e fundit drejt për drejt politike, aktivizmi drejt për drejt politik më rena kuvendit, apo e keme në vetë në sferat saktume? Apo do të largohet nga Kosova? Jo, asese. Unë mendoj që do jem pjesë proceseve politike në vazhdimësi, varsisht prej pozitës ku do i dhjem, po asë nuk e kam ndërmend me lëshu Kosovën, asë nuk e kam ndërmend me u shkëput prej politikës, në kuptimin e plot, edhe asë nuk e kam ndërmend me qenë i heshtur për balë fazave të rëndësishme në për cilat vendi unë ka me kalu, do të pavarësisht edhe... Do të qatë, si më analizë, si palizë, do t'jeni aktiv në politikë. Absolutisht. Asë bëhet fjallë, dhe më dhonë, edhe në të kaluarën, kur s'kam qenë drejt për drejt, i kyqën në institucione, deputet, kam qenë edhe i zëshëm, edhe i drejt për drejt, edhe pjesë e debatit demokratik. Natyrisht, largë fyërjeve, largë anës personale, gjithmonë, largë këtyre tentimeve për përloqje, pavarësisht natyres diskutimit që bëhet këtu të ne momentalisht me tentim të denigrimit të personaliteteve dhe pas një fakt, po sido që tjetë, unë jam pjesë e kësoj shoqërie dhe do vazhdoj me që jam pjesë e angazhimit politik. Zotja Abazi, punalim të pozicionet që janë sot, tashmo se cili po thot jam i pari, për sondajët rale cila dule në ngusht nga UNDP-a, prinë, bindë shumë dhe vendosja. Si opozitar i pa marën, si e komentën të adha, konzeron që mund të muin me mujtë Albin Kurtin të ndamë, edhe si e komentën i mungesën ose në mos gati shmerin, mi u përgjiz një ftesët të Zotit Haradina për një blok të përgjiz shumë opozitar. Mendoj që këto puna e sondazheve, unë nuk ju marë para shumë me këto asë njëherë. Mendoj që këto asë nuk përcaktojnë drejtime asë realitet të bindjeve të qytetarëve, përvecë se është një mostër e cila përsëritet e ndajherë edhe paguhet, e frymzohet, e fryhet, e përdoret edhe prej individ caktum. Nuk i besojnë asë një formë këtyne
sentimentin momental politik që paraqitet në për këto sondazhe,